Në fakt, anulimi i këtij ligji apo shfuqizimi i këtij ligji nga ona gjykatës kushtetuese nuk do duhet të shihet si befasi, për arsye se anomalitë juridike në këtë ligj janë të shumta. Para së gjithash duhet pasur parasysh se draftimi i ligjit, si në këtë rast, si në rastet e tjera, duhet të bëhet brenda konturave mbi të cilat funksionon rendi kushtetues dhe juridik në Republikën e Kosovës. Dhe për këtë arsye, këtyre konturave nuk u përmbohet ky ligj. Gjykata kushtetuese në gjykimin e saj lidhur me ligjin për poga përcakton se në këtë rast fillimisht shkelen disa prej parimeve kryesore. Dhe para se gjithash është parimi i sigurisë juridike dhe i ndarjes së pushteteve. Sa i përket sigurisë juridike, krijohet në atë formë që qeveria merr një rol dominant, donse në ligj përcaktohet se pogat mund të caktohen vetëm me ligj. Deri sa nuk i lihet mundësi pushtetit gjyqësor që ta ushtrojë pavarësinë e saj funksionale dhe buxhetore. Dhe duke pasur parasysh këtë çështje, Instituti i Kosovës për Drejtësi ka kërkuar vazhdimisht që ky draft i këtij ligji mos të miratohet në këtë mënyrë për arsye se nuk është para së gjithash në përputhje me rregullat bazë mbi të cilat funksionon rendi kushtetues. Ndër të tjera, Instituti i Kosovës për Drejtësi kohë më parë ka kritikuar edhe çosjen e qeverisë në kuptim të dhënjes së shtesave për pushtetin gjyqësor në kuptim që pikërisht ashtu siç e thotë gjykimi i gjykatës kushtetuese, pushteti gjyqësor mos të jetë në vartësi nga pushteti ekzekutiv që është njëra prej parimeve bazë të sistemit kushtetues në Republikën e Kosovës.